Disa programe mësimore në Fakultetin e Edukimit në Universitetin Fanolit Korçës janë kufirin minimal të mbylljes. Kjo sipas rektorit të këtij universiteti, profesor doktor Dimitër Bello, ka ardhur për shkak të mesatarës së lartë të pranimit në këtë fakultet, kozgjatjes së studimeve, por edhe arsye të tjera. Ne kemi programe, sidomos në programet e mësuesisë, disa programe të mësuesisë, të cilat janë në limitet e mbijetesës, ta quajmë kështu, që janë diku 19 studentë, diku 7, diku 8, diku 6, të cilën ne ligjërisht nuk mund t'i mbyllim, por vazhdojmë me ta, duke i përmbledhur lëndë të përbashkëta që mund të kenë ata që të mos ndjejnë veten të pakët në numër, dhe mendojmë që nuk ka vend për panik për mbyllje të plotë të programeve të tyre. Por që janë në ulje krahasuar me vitet më parë. Thashë mësuesia e kam përmendur shumë herë, ka shumë pengesa për të arritur deri tek regjistrimi, duke filluar që nga mesatarja e lartë që kërkohet në maturën shtetërore, e kështu me radhë deri tek pjesa e daljes së tyre që duhet vite e vite me radhë për të arritur për të dalë mësues. Këto programe studimi gjithnjë sipas Bellos nuk rrezikohen të mbyllen për shkak të penalizimeve të studentëve që nuk janë vaksinuar. Madje Bello është shprehur se në këto programe studentët kanë qenë shumë të kujdesshëm për të marrë të dy dozat e vaksinimit. Në dijenin time nuk ka studentë që nuk duan ta bëjnë vaksinën. Në raste shumë të vogla që dëgjoj unë që janë në pjesë që kanë pasur sëmundje të ndryshme që nuk mund ta bëjnë për momentin, por që dorëzojnë pranë pedagogëve përkatës ato testet që bëjnë çdo javë, dhe në dijenin time të paktën duhet të jenë rreth afër 100% të cilët janë të vaksinuar. Sidomos atje ku ka numër të vogël, ata janë edhe vetë të kujdesshëm që duhet të vinë në mësim, të ndjekin leksionet, kështu që ndryshe nuk mund të futen në leksion, por raste të tilla thash nuk kemi pasur.